Situata nga zjarret vijon të mbetet alarmante për shkak të numrit të madh të vatrave në zonat të ndryshme të Vlorës. Sipas drejtorit të repartit të zjarfikses Kastriot Bega, ka pasur situata emergjente gjatë kësaj periudhe. Kanë krijuar një situatë shumë të rëndë zjarreve, sidomos në zonën nisin administrative Olkum, e cila është më theksuar dhe zjarret janë 2-3 vatra. Vatra e parë ishte sidomos në fshatin Dukat. Pas shumë dyrisht arritëm më në fund ta eliminonin si vatra zjarri. Dhe vatra djerë dhe aktualisht janë duke punuar forca tona që është në fshatin Tregjas. Bega hedh dyshime se kemi të bëjmë me zjarrvënie të qëllimshme. Pas vënjes në kontrol të tyre, zjarret aktivizohen sërish pas disa orësh. Është kërkuar të bëhet ndërhyrje nga ajri, por e vetëm janë dihim kanë qënë forcat pyjore. Unë mendoj që zjarret në Kullota dhe në Fidanishe ose në Pemtari edhe Ullishte, mendoj se janë të qëllimshme. Këto shkakton bëjnë atë që nga zjarri vogël merë për masat të ndatë të cilat dhe dalin jashtë kontrolit edhe kërkojnë shumë mobilizim edhe forcat shumë të për ta fiku sidomos vetë tereni. Mjeti e zjarfikses që përdoret në emergjenca është i tonazhit të rëndë, çfarë bën të vështirë ndërhyrje në zonat e largëta. Po të ndërhyrje me mjetin ari edhe mund të vishte më mirë, sepse ne duke argjuar të ratë kohë, lem qytetin bësh, lem pjesë më të madhe territorit, duke mobilizuar të ato forca atje, që kështu ne edhe rrezikojmë edhe qytetin. Temperaturat e larta dhe erërat e forta kanë ndihmuar në përhapjen e flakëve. Vale e dytë të nxehtit që ka kapluar vendin ka aktivizuar zjarre të shumta edhe në zona të mbrojtura dhe parqe kombëtare.